Periudha pandemisë ka rritur numrin e qytetarëve që përjetojnë stres. Psikiatra Ariana Reli tregon se kjo e pengon individin në aktivitetet e përditshme. Në situatën që ne jemi një vit pas pandemisë, kemi në terren tashmë edhe shfaqjen e stresit kronik. Pra persona të cilët nuk e kanë përjetuar, nuk kanë kërkuar ndihmën, nuk e kanë tretur dot stresin që u instalua direkt pas sulmit të mendjes që u bë nga ky virus, kanë filluar të shfaqin shenjat e para të stresit që i ngjajnë shumë stresit akut, por që ndërhyjnë më shumë në mënyrën e funksionimit të individit, duke e penguar atë në mbarvajtjen normale dhe në një ditë aktivitetesh që ai i zhvillon me gjitha kompetencat e veta. Grupmosha më e prekur është 20 deri në 40 vjeç. Psikiatra tregon dhe faktorët që çojnë rinin drejt stresit. Aktualisht ne shohim që grupmosha më e prekur është ajo e rinis, sidomos moshat 20 deri në 40 vjeç. Është pikërisht kjo moshë dhe sidomos rinia, ajo që shfaq më së shumti për fatin e mirë shenjat e ankthit, pa ndryshime të mëdha të humorit. Për faktin që kjo moshë u përball më e egër me pasojat e këtij virusi, duke ndërhyrë si në funksionimin e tyre okupacional, një pjesë e mirë u detyruan që të zhvillojnë aktivitetin e tyre ndryshe nga që ishin mësuar më përpara, por rinia është edhe me kohë më tepër për të bërë aktivitete sociale së bashku, për të qëndruar deri vonë, kështu që u kufizua. Distancimi social ishte gjithashtu vuajtja tjetër, sepse dikush nuk shifte dot prindin e smur dhe kështu instaloi edhe gjendja ankthi plus. Dhe shpeshherë është po kjo rini që përballet me modele të cilat në mendjen e tyre janë të paritshme. Në tentativa për ta kapur këtë model futet në një ngërç psikologjik që reflektohet në ankth. Teksa rastet janë rritje, Reli thot se numri psikiatrëve është shumë pak për të përballuar nevojat e shoqërisë. Në një ditë të zakonshme mund të jenë mesatarisht 20-25 raste që vinë për herë të parë. Dhe unë këtu flasë mesatarisht dhe jap eksperiencën time, ndërkohë që jam pothuajse sigur që ndaj të njëjtin opinion edhe me të gjithë kolegët e mi, psikiatër, ne jemi akoma shumë pak për të përballuar gjithë të fluks që erdhi papritur. Psikiatra këshillon për një jetë sa më të shëndetshme duke u fokusuar në aktivitete sportive, jetën sociale dhe shmangjen e substancave abuzive.